Komisioni i pavarur i kualifikimit çel seancën për shpalljen e vendimit të trupës gjykuese për subjektin e rivlerësimit zotin Admir Thanza me detyrë gjyqtar në Gjykatën e Lartë të Republikës së Shqipërisë. Verifikojmë prezencën, konstatojmë se subjekti i rivlerësimit zoti Admir Thanca nuk është prezent, por është prezent përfaqësuesi i tij ligjor, trupa gjykuese prezent, vëzhguesi ndërkombëtar është prezent. Trupa gjykuese pasi shqyrtoi të gjithë dokumentacionin e dërguar nga institucionet e rivlerësimit, si dhe atë të paraqitur nga subjekti i rivlerësimit. Zhvilloi një procedurë të thellë hetimi administrativ, bazuar në të tre kriteret e rivlerësimit. Dëgjoi subjektin e rivlerësimit dhe përfaqësuesin e tij ligjor në seancën e datës 10 korrik 2018 në përputhje me nenin 6 me pikën 6 të nenit 55 të ligjit 84/2016 për rivlerësimin kalimtar të gjyqtarëve dhe prokurorëve në Republikën e Shqipërisë e konsideron të përfunduar seancën dëgjimore. Në përfundim të këtij procesi rivlerësimi, trupa gjykuese e përbërë nga unë Olsi Komici kryesues, Lulzim Hamitaj relator, Brunilda Bekteshi antar, në zbatim të neneve D dhe E të aneksit të Kushtetutës së Republikës së Shqipërisë, si dhe të nenit 61.2, 3 dhe 5 të ligjit 84/2016, vendosim. Shkarkimin nga detyra të subjektit të rivlerësimit zotit Admir Thanza me detyrë gjyqtar në Gjykatën e Lartë të Republikës së Shqipërisë. Vendimi i arsyetuar me shkrim u njoftohet subjektit të rivlerësimit, komisionerit publik dhe vëzhguesve ndërkombëtar brenda 30 ditëve pas përfundimit të kësaj seance dëgjimore dhe publikohet në faqen zyrtare të internetit të komisionit në përputhje me pikën 7 të nenit 55 të ligjit 84/2016. Ky vendim mund të ankimohet pranë kolegjit të posaçëm të apelimit nga subjekti i rivlerësimit dhe ose komisioneri publik 15 ditë nga data e njoftimit të vendimit komisionit. Ankimi depozitohet pranë komisionit të pavarur të kualifikimit. Seanca mbyllet këtu sot me datë 17 korrik 2018. Thank you.